si duhet shkrirë mishi? Po, është një aspekt shumë i rëndësishëm. Në qoftë se mishi konservohet në ngrirje, para se të gatuhet, ajo që unë kam publikuar dhe them gjithmonë është mos e nxirr mishin nga frigoriferi në tavolinë, në lavaman, apo në një sipërfaqe, apo në një enë. Po çfarë do të bëjmë? Ambienti ku ti e nxjerr, siç jetojmë 8 miliard njerëz, bota e mikrobeve është disa miliarda herë më e madhe se sa bota e jonë dhe janë disa miliarda viruse dhe baktere që jetojnë ku? Tek qelizat tona. Krahas tesh. Burimi i vetëm i jetës së tyre, shumëzimi i tyre është tek qeliza umane, ose e kafshëve se varet nga llojet e mikrobeve dhe të viruseve. Kështu që nëse ti jep mundësinë ai do të shumëzohet, po shumëzua sigurisht që do të smuresh. Kështu që mënyra është nga ngrirja në frigorifer. Nëse ti ta çosh në tavolinë miliarda mikrobe depozitohen. Nëse ti e lë mishin më shumë se gjysore një orë për jashta, sigurisht që ato janë depozituar. Nëse nuk e pastrove, si të themi, tavolinën më përpara, po ti e pastron në atë moment dhe dezinfekton, ose lavamanin, ose larja me ujë, sigurisht që themi që salmonella, Përhapen në lavaman. Simpobacter, që është tipike për mishin e pulës, ti përhap gjithandej nëpërmjet pikave. Nuk e kontrollon dot më. Nuk duhet ta laj mishin Jo, nuk përpara se duhet ta laj gatuaj. mishin.